Ati i shenjtë Papa Francesku filloi vizitën e tij traditore në Rumaninë me shumicë ortodokse, e para që nga Ioan Ioan Pali II në vitin 1999. Ai mbërriti të premte në aeroportin e Bukureshtit ku u prit nga presidenti i vendit Klaus Johannes. Në një fjalim të mbajtur në Pallatin Presidencial në Bukuresht, Papa i vlerësoi arritjet e Rumanisë pas rënies së komunizmit, por tha se problemet në qeverisje mbeten. Ai u bëri thirrje udhëheqësve rumun të lënë me një anë interesat personale dhe të punojnë për të mirën e përbashkët. Apeli vjen vetëm disa ditë pas arrestimit të politikanit më të fuqishëm të Rumanisë, Liviu Dragnea, i cili u dënua në akuzat për korrupsion. Papa u takua edhe me patriarkun Daniel, kreun e kishës ortodokse rumune. Vizita e kreut të Vatikanit në Rumani është në vazhdim një përpjekje të tij për të forcuar lidhjet midis të krishterëve ortodoks dhe katolikëve në Evropën lindore. Papa vizitoi edhe Bullgarinë dhe Maqedoninë e Veriut gjatë muajit të kaluar.